Përshëndetje, sipas kërkesës po të informojmë një përmbledhje të tërëjave më të rëndësishme deri tani. Ditën e sotme në orën 18:00 do të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, njoftoi një ditë më parë Komisioni i Rithemelimit. Këshilli i ri kombëtar u zgjodh në kuventin e 30 prillit, i organizuar nga Rithemelimi dhe ish-kryeministri Sali Berisha. Edi Palloka tha se gjatë kësaj mblidhje do të zgjidhet edhe kryetari i këtij organi të PD-s. Po ashtu ai tha se do të mbajnë edhe një qendrim për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit. Kuventi i 30 prillit duke se ka thelluar edhe më shumë çarjen mes palëve. Enkelej Dalibeaj, të cilin Rithemelimi nuk e njeh si kryetar grupi pasi e shkarkoi, tha se nuk ka mbledhje të këshillit dhe quajti si institucion paralel. Inteligjenca e SBA-s ndihmoi Ukrainën të fundoste kryqëzorin rus Moskva, than zyrtarët amerikan për ABC News, duke konfirmuar një rol amerikan në goditjen ndoshta më të fortë ndaj pushtimit të Ukrainës nga Vladimir Putin. Sulmi ndodhi pasi forcat ukrainase pyetën amerikanët për një anije që lundronte në detin e zi në jug të Odesës, than zyrtarët amerikan. SBA e identifikuan atë si Moskva, theksuan ata dhe ndihmuan në konfirmimin e vendodhjes së saj, pas të cilës ukrainasit shënjestruan anijen. Nga ana tjetër, në një deklarat, Pentagoni ka thënë zyrtarisht se nuk ndihmuan dhe nuk i dhanë informacion Ukrainës për anijen Moskva, që më pas ata e goditën. Anija, që është krenaria e flotës ruse, u godit më 14 prill, pasi u godit nga dy raketa Neptun, ndërsa Kremlini tha se anija u mbyt pas një zjarri që kishte rënë te municionet. Operacionet për evakuimin e civileve nga Mariupol do të vazhdojnë, por forcat ruse nuk kanë ndaluar bombardimin e fabrikës së çelikut Azovstal, tha presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në fjalimin e tij gjatë mesnatës. Gra dhe shumë fëmijë janë ende atje, tha ai. OKB-ja tha se shpresonte të evakuonte më shumë civil nga uzina Azovstal, ku qindra njerëz besohet se fshihen në bunker. Në fjalimin e tij, Zelensky u shpreh gjithashtu se kishte një mungesë katastrofike të aksesit në shërbimet mjekësore dhe ilaçet në zonat e vendit nën pushtimin rus. Territori shqiptar përgjatë 24 orëshit do të dominohet nga moti kthjellët dhe vranësira të shpeshta, duke rrezikuar shira lokal në pjesën më të madhe të vendit, por më të theksuara në zonat veriore. Parashikohet që orët e pasdites edhe në vijim të dominohen nga alternime kthjellimesh dhe vranësirash, ku nuk do të mungojnë momentet me pika shiu. Po ashtu gjatë pasdites edhe në mbrëmje, pritet forcimi parametrit të erës. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por mesdita sjell rënje të tyre, duke luhatur vlera ditore nga 7 gradë Celsius deri në 23 gradë Celsius. Kaq për momentin, ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të të komunikojmë sa herë që ti e kërkon. Faleminderit që ndiqni ABC. Për lajme më të hollësishme dhe detaje të reja, vazhdo lexo abcnews.com.